Artan Tafani, 39 vjeçari që u arrestua mbrëmjen e 23 shtatorit, pranoi të bashkëpunojë dhe u kthye në të penduar. Ai tregoi vrasje, tentativa vrasjesh, të gjitha të organizuara nga Leert Haxhiu, i cili që prej muajit maj ndodhet i arrestuar në Greqi. Tafani u rrëfyë para prokurorit të Elbasanit, Kreshnik Ajazi, që në fakt e kishte person në hetim për një vrasje të ndodhur 2 vite më parë. Bëhet fjalë për vrasjen e ish antarit të bandës së Lushnjës, Alban Semaku, e ndodhur në tetor të vitit 2021. Ky person në hetim ka qenë që në momentin e parë një ndër personat e dyshuar për njërën nga ngjarjet kriminale që janë tashmë objekti i këtij hetimi. Për ngjarjen e tetorit të vitit 2021, në cilën mbeti i vrarë shtetasi viktima Alban Semaku. Pra ka qenë që në momentin e parë, në veprimet e para hetimore të kryera me në bashkëpunim me shërbimet e policisë gjyqësore. Dëshmia e Tafanit zbuloi edhe planet konkrete për të vrarë përfaqësues të sistemit të drejtësisë, prokurorën e SPAK Doloreza Musa Belliu, që kërkoi burgim të përjetshëm për dy miqtë e Haxhiut, ish prokurorën e Lushnjës, Merita Selimi, si dhe avokatin Adriatik Guri. Kryeprokurori Elbasanit Ajazi tregon se si është proceduar në rastet e kërcënimeve të prokurorëve dhe mbrojtjen e tyre, që sipas tij është bërë për shkak të detyrës e jo për probleme personale. Rastet kanë qenë të ndryshme që lidhen me për shkaqe të ndryshme, por gjithsesi në çdo rast të gjithë prokurorët, paktën flasim për prokurorin Elbasanit, janë mbrojtur për shkak të detyrës, pra për shkaqe që lidhen me ushtrimin e detyrës dhe të funksioneve. Dhe jo për shkaqe të tjera, për shkak të natyrës personale, pra vetëm për shkak të detyrës.